Në fakt në familjen socialiste nuk e kemi Zotin përpara emrit njeriut, por unë do ta filloja duke thënë mirëmbrëma zonja dhe zotrinj, mirëmbrëma shkëlqësi ambasador, mirëmbrëma shumë të nderuar miq apo kontribues të medias në Shqipëri. Asnjëherë nuk e kisha parafituruar dot këtë mbrëmje. Sepse asnjëherë nuk e kisha menduar që kjo ditë mund vinte, të paktën, jo pa kaluar kush e di sa vite akoma. As a matter of fact, it is not a rule in our socialist family to address people with Mr. or Mrs., but I'm going to address you first of all as ladies and gentlemen, Your Excellencies, Mr. Ambassadors, honorable friends and contributors from the media. I had never imagined this evening, as a matter of fact, I had never imagined that this would become, at least not some years ago. Faleminderit që jeni të gjithë këtu për ta ndarë së bashku kremtimin e një ngjarje që për partinë tonë është historike. Thanks for being here, all of you, so that we can share together the celebration of an event which is of historical importance for our party. Sigurisht nuk është historike pse u zgjodha unë personalisht zëvendëspresident Internacionales Socialiste. Por sepse Internacionales Socialiste zgjodhi si zëvendëspresident të saj kryetarin e Partisë Socialiste të Shqipërisë. And it is not historical due to the fact that it was me who was elected as vice president of Socialist International, but it was historical because for the first time the Socialist International elected the chair of the Socialist Party of Albania. Ky zhvillim shkon përtej çdo merite të mundshme personale. This development goes beyond any personal merit. Është diçka e jashtëzakonshme për familjen e socialistëve dhe progresistëve shqiptar që ndodh në një moment të pazakonshëm për vendin tonë. It is an extraordinary event which happens to the family of the Albanian socialists and progressists of Albania at a time which is not ordinary for our country. Prandaj unë sot jam vërtet i lumtur që kam mundësinë ta ndaj me ju të gjithë domethënien e posaçme të kësaj ngjarjeje. And this is why I am happy that I can share today with all of you the special significance of this event. Ta ndaj me drejtuesit dhe përfaqësuesit më të lartë të Partisë Socialiste, autoritetet të shtetit dhe figura kyçe të partisë më parë, apo antarë të kryesisë, deputetë dhe qeveritar vendor sot. And I'm sharing it with the highest leaders of the Socialist Party, people who used to be state authorities and outstanding personalities, with representatives of you and also those of local governments today. Të cilëve dua t'u them me gjithë zemër sonte se çdo njëri prej jush ka meritën e vet të padiskutueshme në këtë arritje të përbashkët. And I would like to tell to all of you that each of you has its indisputable role and contribution to our common achievement. Ta ndaj me njerëz dhe medias, drejtues televizionesh dhe gazetash, jo domosdoshmërisht të gjithë në opozitë me qeverinë e sotme, apo edhe analist dhe editorialist pavarur. And it is also a pleasure to share it with media representatives of TV stations and also newspapers who may not be all of them in opposition with the current government and also with other representatives and analysts. Të cilëve duhet të them sinqerisht sonte se kjo parti që kaq shumë u vlerësua me zgjedhjen time në presidencën internacionales ka mbritur këtu edhe faljush. To tell them that this party, who was so much honored with the election at the Socialist International, has come this long road also thanks to you. Jo sepse e keni lëvduar, por sepse e keni ndihmuar me pasqyrimet informative, analizat apo qëndrimet kritike. Not because you only appraised it, but because you helped her due to the analysis and also your criticism. Ndërkohë që le ta themi, keni bërë
jo pak për ta mbrojtur këtë parti edhe nga unë. Kush e di pse ju jam dukur gjithmonë një rrezik për t'u paralajmëruar publikisht. And also to say that you have protected this party also from me, because I don't know why you found in me a risk which you had forewarned people publicly. Një merak që s'rrit dot pa e thënë. Prania këtu e disave më pranë qeverisë nuk ka të bëjë me legjendën urbane të paradhomës kryeministrit pas 23 qershorit. And also, I would like to mention that the presence of some of these representatives who are close to the government has got nothing to do to the so-called and alleged the chamber which comes prior to the office of the Prime Minister. Në këto vite politika ka gabuar, qeveria shumë dhe opozita pak, po prapse prap edhe ne kemi gabuar, duke hapur mes partive dhe mediave hendeqe të panatyrshme për një mjedis demokratik. And as a matter of fact, I would like to say that politics has made mistakes, the government even more and the opposition the opposition less. But I would like to say that it has made mistakes in this gap, this huge gap which has been created between the media and the parties and which is not natural. Nuk ka dyshim se financimi preferencial I mediave për qëllimet e politikës në pushtet është një anomali që nuk ka lindur 8 vjet më parë, por që në këto vite është rënduar dhe ka ndikuar gjithnjë dhe më keq mbi median në Shqipëri. And of course, there is no doubt that the preferential funding of these media by the current government is something which has not started 8 years ago, but has deteriorated and has caused its impact. Edhe asgjësimi I shërbimit publik në televizion dhe në radio ka luajtur rolin e vet shumë negativ në përkeqësimin e gjendjes, por nuk ka qenë pa ndikimin e vet jo pozitiv as llogarizimi I dy partive të mëdha me qasje përjashtuese me një audiencë a një tjetër në një periudhë kohe relativisht të zgjatur. And of course, there is nothing good in the annihilation of the public service of the television and radio, and it has played its negative role, but also of negative influence has also been the exclusion or also the positioning of the parties with regard to the media. Por për sa I takon Partisë Socialiste dhe mua si kryetari I opozitës sot apo I qeverisë nesër, ai llogarizim I përket të shkuarës dhe nuk do të përsëritet për asnjë arsye në të ardhmen. But on behalf of the Socialist Party and also of myself as the chair of the opposition party and tomorrow as the Prime Minister of Albania, I promise that this is something which will never be repeated. Ashtu si kundër, un kam dhe ne kemi të gjithë vullnetin, jo vetëm për ta hequr pas 23 qershorit, korsin preferenciale për mediat veçanta gjatë rrugtimit ton qeverisës, por dhe për të promovuar lirinë e informimit dhe për të garantuar rregulla loje të njëllojta për të gjithë operatorët mediatik në treg. And also, we have the will to abolish this preferential treatment in the course of our journey tomorrow, but also we want to instill fair rules of the game and of the competition, and also to promote the freedom of speech. Qëllimi im është shumë I qartë. Çdo dokument që prodhon qeverisja duhet të jetë I hapur për publikun. Dhe ju garantoj se në 23 qershor do të mbarojë epoka e shkresave që sot e gjithë ditën I mbahen të fshehura jo vetëm publikut, por deri dhe deputetëve të Kuvendit të Shqipërisë. And I have a clear purpose that every document of the government tomorrow is going to be made transparent and open to the public. And we're going to put an end after the 23rd of June to the practice of documents being kept secret, not only from the public, but even from the members of the government. Mbase kjo do ta bëj më pak të çmuar në këtë drejtim kontributin e gazetarëve të fiksit, që sot rrinë me ditë prapa dyerve dhe prapa ofiqarëve të shtetit për të marrë një dokument zyrtar. Po unë besoj se duke e lehtësuar Filipit gjetjen e dokumentave përmes një kompjuteri nga zyra, do të kemi më shumë kamera të fshehta në rrugën e rilindjes.
However, maybe this will also reduce the workload of the fixed journalists who indeed today run after the officials and have the senior people to obtain a document. But I will say, Philippe, that maybe by reducing this workload, there will be the possibility to have a higher number of candid cameras in our long path of government. Path of Renaissance. Për te isha kas që të paktën është gjysma e vërtetës, sidoqoftë, projekti ynë përmban jo vetëm arkivin e hapur online të dokumentave zyrtar, po dhe shpenzimet e shtetit publikuara online. And beyond the joke, which of course is half the truth, we are going to have an open online archive not only of the documents but also of the expenditures that are going to be incurred. Çdo media, po dhe çdo qytetar do të mund ta ndjek drejt për drejt në kohë reale destinacionin e çdo qindarke para publike të shpenzuar. Every media outlet and every citizen will have the chance to follow in real time what will be the destination of every penny of public expenditures. Të gjitha shpenzimet e qeveritarëve, të kryeministrisë, ministrive dhe institucioneve të tjera publike do të bëhen para syve të publikut. And every expenditure of the government officials, of the ministries and other public institutions are going to be made in front of the public. Nga ana tjetër, ne do ta rindërtojmë nga themelet shërbimin publik radio-televiziv. Për këtë shërbim, fjala e rilindje është e pakuptimt, sepse ky shërbim nuk ka lindur kurrë në Shqipëri. We are also going to start and build the public service of radio and television in Albania, because it is useless and senseless to say that we are going to reform or to have a renaissance of such a service. It has never been born. Unë jap fjalën se pas 23 qershorit, ekrani i propagandës, së sukseseve imagjinare, të paradës përditshme qeveritare, apo të betejës anti-opozitare me parat e popullit shqiptar, do fiket një herë e mirë. And I would like to promise that after the 23rd of June, the screen of a television which propagates the imaginary successes of the government and also the anti-opposition battles is going to be shut down once and forever. Dhe në vend të atij ekrani që i ka tmerruar dhe alienuar shqiptarët, qysh në lindje e tij në kohën e regjimit komunist dhe deri sot që flasim, ne do të ndezim të parin shërbim radio-televiziv publik shqiptar të standardeve europiane për 300 ditë. And instead of that TV station, which horrified and also alienated Albanians during that regime, and also actually we are going to switch on another screen, another TV, public TV, within the 300 first days of our government. Por jam I lumtur sot ta ndaj këtë kënaqësi dhe përgjegjësi kaq veçantë edhe me të gjithë partnerët dhe miqtë ndërkombëtar të Shqipërisë. I'm happy also to share this extreme pleasure and responsibility with all the international partners and friends of Albania. Cilëve duhet u them sot se ne u jemi mirënjohës për gjithçka kanë thënë dhe kanë bërë në këto vite në mbështetje të Shqipërisë dhe të popullit shqiptar. To which I would like to say that I am grateful for what they have done and what they have said to the benefit and support of Albania and the Albanian people. 10 vjet më parë, Partisë Socialiste u pranuan Internacionales Socialiste pas një dekade transformimesh që nxorën PS-n nga qerthulli I paragjykimeve për të shkuar. 10 years ago, the Socialist Party was admitted as part of the Socialist International after 10 years in which it tried to reform itself and to escape the vicious circle that was at that time. Partia Socialiste mbriti në fund vitet 90 si një forcë e besuar dhe e besueshme, jo vetëm për shqiptarët, por dhe për botën demokratike. The SP came at the end of the 90s as a trusted and reliable force, not only for Albanians, but also for the entire democratic world. Ju e dini që unë mbroj mendimin se me historinë duhet merren historianët. Por duke qenë se sot jemi këtu për të kremtuar një arritje historike në familjen tonë politike, më duket e padrejtë që kur flas për periudhën kur Partia Socialiste u bë gati për të hyrë në Internacionales Socialiste, të shkojmë tutje pa u ndalur edhe një çast më shumë.
And as a matter of fact, I strongly defend the idea that we have to leave the history to the historians, to the scholars. However, I would like to say that while sharing and celebrating an historical achievement, I could not but dwell a little bit longer in that. Duhet ndalem për të respektuar kontributin e protagonistëve të asaj kohe, të atyre që sot janë këtu me ne, besnik të kësaj familje të madhe, pavarësisht mosmarrveshjeve dhe problemeve që në vite janë shfaqur si pjesë e natyrshme e bashkëjetesës sonë demokratike. I would like to do this in respect of those protagonists of that time who are still together with us, loyal to this party, regardless of the issues and problems that might have resulted as part of its coexistence. Xhiroa Golli, Servet Plumbi, Exhe Mejdani, Ylli Bufi, Namik Dokle, Gramoz Ruçi, Etem Ruka, Arta Dade, Pandeli Majko dhe të tjerë. Por, dua sigurisht të mos iki pa përmendur edhe ata që zgjodhen për arsye të tyre rrugë tjera nga rruga e Partisë Socialiste, por që në atë kohë patën kontributin e tyre spikatur, Fatos Nanon dhe Ilir Medën. And of course, I will not live without mentioning those who for one reason or another took separate ways from the Socialist Party, but who at that time had their own contribution, Mr. Fatos Nano and Ilir Meta. Lejomni t'ju them sot se si zëvendëspresident Internacionales Socialiste, unë kam një ambicje. Ambicjen që asnjë shqiptar që voton majtas, pavarësisht se për cilën sigël partie, të mos mbetet pa u përfaqësuar në Internacionalen Socialiste. And in the capacity of the Vice President of the Socialist International, allow me to tell you that today I have an ambition in order not to leave any Albanians who votes for the left wing, regardless whether it is for the Socialist Party or not, be not represented in the Socialist International. Unë besoj se ky është një interes strategjik për të majtën shqiptare, dhe unë do të bëj gjithçka mundem për ta realizuar këtë dhe kam bindjen se më herët se sa vonë ky interes strategjik do të përmbushet në të mirën e Shqipërisë dhe të popullit shqiptar. And as a matter of fact, this is a strategic interest for the Albanian left, and I will do the utmost, and I am convinced that sooner rather than later we are going to accomplish such a mission. Dhe sigurisht është shumë e bukur që pas një 10 vjeçari antarësie në internacionale, Partia Socialiste çon në presidencën internacionale kryetarin e saj. And it is quite great to see that after 10 years of membership into the Socialist International, the Socialist Party of Albania takes its share and puts it in the place of the Vice President. Por edhe këtu ka shumë njerëz për të falendëruar, ata që janë sot në sallë dhe ata që nuk janë në sallë, vetëm do më lejoni që të zbatoj rigorozisht këtë herë një këshill të kahershme të Gramozit, që të mos lavdëroj njeri për të mos ngelur hatri dikujt tjetër. And as a matter of fact, there are so many people, on the other hand, who need to be thanked for making this possible. People who are present and those who are not present in this room, but allow me this time to follow an advice from Gramoz, who always told me not to appraise anyone who is not in... No, not to appraise anyone, because the other one because then get jealous. Por, megjithatë, besoj që një falënderim shumë i posaçëm i shkon të gjithë atyre që erdhën në Partinë Socialiste bashkë me mua, erdhën në Partinë Socialiste pas meje dhe që sot e kanë bërë Partinë Socialiste një hapësirë ku janë në harmoni gjenerata, eksperjenca, mosha, prejardhje dhe realisht ku një mjedis demokratik i shëndetshëm është një mjedis ku ka gjithmonë një mundësi për gjithë. And as a matter of fact, I would like to thank those who joined the SP with me and also after me for making such a nice environment, an environment where generations experience, age and origin are harmonized, where a healthy democratic environment has been established, providing opportunities to everyone. Për të mos e zgjatur sepse u bë kohë dyfisht për shkak të përkthimit, më lejoni që në emrin e të gjithëve ju të shpreh ndjenjat më të thella të miqësisë dhe të respektit
sekretarit përgjithshëm të Internacionales Ajalës, i cili realisht ka qenë pranë nesh në momentet më të vështira dhe ndryshe nga shumë tjerë që kanë preferuar ta rrotullojnë gjuhën duke folur për situatën në Shqipëri, ka qenë realisht i drejt për drejt në adresimin e problemit themelor të këtij vendi, që është mungesa e zgjedhjeve të lira dhe të ndeshme. And in order not to continue for a long time, given that interpretation doubles the time, I would like to express my feelings of friendship and deep respect to our friend, the Secretary General of Socialist International, Mr. Luis Ajala, because he has really been close to us in the most difficult moments, and different from others who only have spoken of difficulties, he has been the one to address directly the core issue, which is free and fair elections. Transformimi i vazhdueshëm i Partisë Socialiste, përfshirja në rrugën e Partisë Socialiste e shumë nocioneve të reja, duke filluar nga votimi një antar një vot për kryetarin e partisë, duke vazhduar me kuotat për barazinë gjinore, duke shkuar më tutje tek rritja shumë e ndjeshme e antarësisë dhe patjetër gjithë përpjekja jonë opozitare e këtyre viteve të fundit, një rezistencë pa të cilën sot ne nuk do të ishim kaq pranë fitores dhe shqiptarët nuk do të ishin kaq të vetëdijshëm se rruga e ndryshimit është rruga e lirisë së zgjedhjeve, janë arsyet pse sot Partia Socialiste ka kryetarin e saj në presidencën e Internacionales Socialiste. Dhe të gjitha këto arsye e përsëris e bëjnë këtë arritje një arritje tërësisht përbashkët. Nuk është diçka që e them për modesti, por është diçka që e besoj thellësisht. Nuk do të ishte e mundur që të ndodhte kjo ngjarje e jashtëzakonshme që ka ndodhur për gjithë ne, në rast se nuk do të ishte secili prej jush këtu. And as a matter of fact, I would also like to say that in this path of transformation of the SP, we introduced new notions, the notion of one member, one vote, the quota in order to ensure gender balance, and also the efforts, the extreme effort of these last years, the resistance that we have set and we have established. It is these reasons that have brought us closer to the victory. And as a matter of fact, these are all reasons why I have taken and have made a chair of the Socialist Party of Albania, a vice president of the Socialist International. And let me reiterate that this is a common, a shared achievement, an achievement which would have been impossible if any one of you was not with us today. Dhe në fund po jo për nga rëndësia, një falënderim dhe për gjithë aleatët tanë, sepse unë besoj që edhe ata kanë një kontribut posaçëm për këtë vlerësim që i është bërë Partisë Socialiste si një forcë rezistence opozitare dhe si një forcë alternative qeverisëse. Madje, këtu ka kontribut edhe vetë avokat Ngjela që me të majtën e lidh vetëm çështja e demokracisë dhe jo çështja e ekonomisë. And as a matter of fact, last but not least, I would like to extend my heartfelt thanks to our allies and partners because they have provided a special contribution and they need to be recognized, and I would also like to mention them as part of our force of resistance so far. And I would like to thank also Mr. Avokat Ngjela, who joins or has in common with the left the principle of democracy and maybe not that of economy. Dhe lejomni dhe një dobësi në fund, me që jemi në një mbrëmje mes miq dhe nuk na dëgjon njeri përveç atyre që na ndjekin nëpërmjet televizionit, që t'i njoh edhe përpara jush kontributin e posaçëm gruas time Lindës për kontributin në drejtpeshimin tim. Këtë mund ta dëshmojnë të gjithë ata që më kanë njohur përpara dhe më ndjekin dhe mbrapa. Faleminderit. And finally, it's a bit a soft spot, but we are in in an evening of friends, and nobody is watching us rather than people from behind the TV screens. I would like to extend my thanks and be grateful to my wife, Linda, because she has given her particular contribution in helping me keep my balance, and everybody can witness that. Thank you.